Kadrias Biu ishte partizan, zvendës minister, minister dhe drejtuesi më jetë gjatë i sigurimit të shtetit. Hasbiu përfshihet në listën e përpiluar nga Instituti Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, që përmbledh pjesëmarrësit që kanë përgjegjësi direkte për krimet e Partisë Komuniste Shqiptare dhe të Ushtrisë Nacional Çlirimtare, duke qenë sipas ligjit nr. 41, antar të strukturave politike dhe ushtarake që kanë inspiruar, organizuar, urdhëruar, ekzekutuar ose ndihmuar forcat partizane në vepra kriminale. Kadri Hasbiu ishte djali i Hasbit Cano Dautajt, njërit nga komandantët e luftës së Vlorës në vitin 1920. Në vitin 1936 nisi shkollën tregtare të Vlorës, prej të cilës u përjashtua në vitin 1941. Në shtator 1942 deri në qershor 43 lëvizi me punë në Drashovic, si i ngarkuar me punë partie dhe me përgjegjësi ushtarake. Në dhjetor 44 deri në shtator 47 ka qenë kryetari i degës së sigurimit të ushtrisë në Drejtorinë e Mbrojtjes së Popullit. Në shtator 47 deri në prill 48 ndjek shkollën e lartë të sigurimit në Moskë. Ndërkohë, një vit më pas, ai ishte kryetari i degës 5 të sigurimit të shtetit. Në vitet 49-54, ndihmës ministri i punëve të brendshme dhe drejtori kryesor i sigurimit të shtetit. Në përfundim të skemës ekzekutive të vitit 1954, kur Mehmet Shehu zuri vendin e Hoxhës si kryeministër, Kadri Hasbiu e pa veten në postin e lartë të ministrit. Kësisoj, në vitet 54-80, ai ishte ministri i punëve të brendshme, duke thyer çdo rekord jetëgjatësie. Në 15 tetor 1982 u arrestua, në 10 shtator 1983 u ekzekutua, pasi u dënua për tradhti të lartë ndaj ADHD-ut, si armik i popullit dhe i partisë. Në 4 nëntor 95 u gjendën eshtrat e tij në afërsitë së elitës, Tiranë, dhe u rivarosën nga familjarët e tij.